Për Edi Ramën, protesta banorve të cilët preken nga ndërtimi unazës së madhe, po manipulohet politikisht nga opozita. Kanë prishur dhe kur s'ka pasur një protest të udhëhequr nga opozita politike për të kërkuar atë që ligji e ndalon. Nuk ka pasur, ka sot. Pse? Për një arsye shumë thjeshtë. Jo për të mbrojtur shtëpit e atyre atje, po për të mbrojtur interesat e ngushta politike. Luftë për pushtet, gjej shesht, bësh për shesht. Edi Ramën se mundi do të me votë, atër hajtë një vëm flakën kësaj pune, ku do kur adel një mundësi që të edhin benzin. E në këto kushte, duke u përfshirë në këtë debat, Gramëz Ruçi lëshoj këtë apel për qytetarët. Gabimin që bëjun dhe ti si kryefamiliar, maksimumi e paguajnë fëmijët e mia apo fëmijët e tu. Kurse gabimet që të bën politika dhe politikanët të vite, e paguajnë gjithë shoqëria. Dhe ata sot, fatkesisht, po paguajnë gabimet e politikës. Të djeshme dhe sëshme, të cilët ndryshe flasin si pas ligjit kur janë në pushtet, ndryshe flasin kur janë në opozit. Pavarësisht protestës, kryeministri Rama thotë se asgjë nuk do të pengoj qeverinë që të vijojë me projektet e zhvillimit të vendit. Se aty ku është plani për të ndërtuar kopshti, çerdhja, shkolla apo rruga, nuk të legalizoj dot. Është e pamundur. Ana tjetër kur bëhet fjalë për shtëpi, sigurisht që ka i përgjegjësi. Dëmshpërblimi është dhe pika më e debatuar mes banorve, opozitës dhe qeverisë. E për këtë Edi Rama dha këtë qëndrim. As nuk mund ta bëj dot shteti të legalizoj për të dhënë para të gjitha sikur të ishe pronar, sepse i bie pastaj që gjithë populli që paguan taksa dhe paguan kontributet punoj për të kaluar vite tëra duke paguar ata cilët janë të pa legalizushëm.